Pra, janë fermerët ata që din çfarë kemi bërë në përbujësim. E din fermerët se si është ulur taksa e karburantit nga kjo qeveri. Mirë. A kemi folur ne për turizmin? A kemi folur ne për ekonominë? Po janë famira familje që përfitojnë nga këta 10 milion turist. 10 milion turist, sigur 500 euro të kena gjuar njëri, që kena gjuar, unë me dojë më shumë, janë 5 miliard euro. Po flasim për një gjë kret tjetër. Ju mund të thoni, partia socialiste, Edi Rama, kryeministër, e ka bërë zero taksën e biznesit vogël. Zero. Biznesi i vogël e ka taksën zero. Po ndërkohë një goditje të mëshme Klosi, një goditje të mëshme i është dhënë shtresë mesme me këtë taksën e re tani me. Kjo nuk është shtresë, kjo është debat tjetër. Po shtresa mesme është ai profesionet e lira burr. Po pra profesionet. 8000 veta në Shqipëri, 8000 veta në Shqipëri o burr tani me Shqipëra ja, e në mund të marrë. Dakor, mirë, mirë. Ja më shumë se ai. Po ja është se mesme. Çani të ka marrë valli për këtë. Taksa zero është arritje e kësaj partie. Taksa zero për biznes. Ka bërë biznes apo është taksa zero, më është zero. Zero. Çani ka vënë prap taksa në biznes. Jo, është zero taksa. Po jo, jo. Çani ti të ka marrë valli për këtë. Është akoma zero, është akoma zero. Është prap taksa në biznesit vogël. Urdo. Po zero pra, taksa. Po kemi paketën fiskale tani. Po jo pra, nuk e la. Ja ta përfundoi Abilika. Përfundoi Abilika po. Problemi është që taksat në 2004 janë rritur, nuk janë ulur. Edhe ajo Airbnb-a që përfitoi që nga 2023 nga turizmi, që se ka përfituar, është rritur taksa, është bërë me taksa tani. Po po. Njësoj. Pra. Taksat vetëm në të gjitha sektorët. Nuk është futur ajo. Vetëm janë rritur. Si janë futur ato Airbnb? Janë rritur taksat për shtresën e mesme. Po nuk ka futur jo. Ashtu si është bërë. Si është vazhdon të jetë tatimi mbi pagën të jetë progresiv. Dhe çdo njeri, çdo qytetar i Shqipërisë që është punonjës administrate, punonjës në privat, që ka të ardhura shumë të mira, që punon si avokat, si psikolog, gjithë ta që janë shtresa e mesme i këta çani, të gjithë ta sot janë njerëz që paguajnë më shumë taksa në Shqipëri, më shumë se sa bizneset e mëdha. Po jo, kjo sa s'është e vërtetë. S'është e vërtetë. Kjo s'është e vërtetë. S'është e vërtetë. Ajo që kemi thënë, kur kemi marrë 3% taksën, 8% pa. Ajo që kemi thënë, kur kemi marrë 8% për dividendë. Po paguan oligarkët. Ajo që kemi paguar 23% është të marrësh pagë. Është ai që fiton më shumë do paguaj më shumë. 6% paguan ai që ka fiton më shumë në Bregdet. Dhe kemi 23% ai që ka Airbnb. Po, jo. Nuk është shumë. Po kështu është. Pra është 6% për gjithë hotelerinë. Dhe kjo është një arritje. Ka 6%. Ata që kanë, ai që ka shpinë e Airbnb 23%. Po pra, ata që kanë të gjithë hotelet e Shqipërisë, gjithë hoteleria shqiptare ka taksën 6%. Ata statusi special për hotelet me 4 dhe 5 syje brendit, është vend për të stimuluar gjithë këtë lokomotiv të hotelerisë. Këtë politikë është një politikë që është pabarazi shumë e madhe. Dhe këtë status që kanë 6% që dikush i fiton miliona në sezon ta ketë 6% dhe dikush që mban familjen e tij me ato dhoma Airbnb që jo, që i jep të taksohet me 23%. Po kjo është diskutim akoma nuk është është një diskutim, një vendimarrje të fundit nuk e ka. Se ka marrë akoma nuk është ose marrë. Jo, jo, është paketë fiskale. Ka nevojë të fiskalizohet i gjithë shërbimi hotelier, se jo ata që kanë shërbim të plot, pra hoteleria të paguaj taksa dhe gjithë, dhe Airbnb-a dhe ata që i ofrojnë në mënyrë klandestine të mos kenë taksim, kjo nuk është e drejt, duhet a ketë dhe 6% si hoteleria. Ajo që është kjo është i debat në gjithë botën fakt, nuk është vetëm Shqipëri, në gjithë zona turistike, është kjo debat. Se bërë në Shqipëri kjo? Pra, s'ka ma zi tjetër. Kjo bërë në Shqipëri, sepse... Po, dëkort, pra. Sepse, ta që ka në telefim, për këtë zbën film, ta që ka në telefim, pra, në rrasë në të kishim, ka që zjeshtë kjo? Debatin të kishim, ka që iniciativa të mirë fillta për taksuar Airbnb-n dhe ndoshta me drejt. Por ata kanë konsoliduar sistemin fiskal dhe i quajnë të ardhurat, të hyra në të ardhurat personale në tap. Po pra. Nga ana tjetër është komplet pa sens që ata që fitojnë miliona, pasi i ke dhënë tokë shtetërore ti me 1 euro, kanë ndërkuar ai një hotel luksi. Po po kështu është, pra kështu. Ja ke dhënë me Shqipëria 1 euro, i investitor strategjik. Ai ka ndërtuar një hotel dhe shumë mirë ka bërë që e ka ndërtuar. Dhe tani ai taksohet me 6% në një kohë që unë liroj apartamentin tim.
Për kazinoj. Dhe kazinoj. Tani ta themi. Se mos themi, tani kjo është komplet e bombarda. Investitori strategjik, investitori strategjik nuk ta afron tokë me një euro. Absolutisht është afruar, si jo. Po keni raste në jug për këtë gjë. Investitori strategjik i është ofruar poshtë shtetore me një euro. Është gjë tjetër. Për të mos marr pastaj porti statusin e investitorit strategjik.